ti ke jetu në Korinë e Veriut, a mund na tregosh se si ndodhi me shku atje? Si shkove për të jetu në Korinë e Veriut? Po, patjetër. Në Korinë e Veriut, do të thonë gjatë asaj kohe para se me shku, ka qenë edhe lufta në Kosovë, jena kon refugjat. Baba jam me punë ka shku në Korinë e Veriut, edhe na ka marrë edhe neve së bashku atje. Edhe për atë arsye edhe i kena pas leju me hi brenda në Korinë e Veriut. Do të thotë keni shku në kohë lufte? Gjatë kohës luftës po, do me thonë, na si refugjat, pastaj na ka marrë edhe baban prej Kosovës, na kanë qunë Korinë e Veriut, me u bashkan gjitë në krytë qytetin, në Pjongjang, në Korinë e Veriut. Mirë po, a ishte e vështirë me shku atja, po qëfar pune bënte babi të aso kohë që jo mëjtët me shku në Korinë e Veriut për me jetu, edhe sa kohë jetova atja? Pra, baba punon me kombit të bashkume, edhe pasaporta e ti e ka të lejume me hinë cilin do shtetë, nëse është e arsytu me prej punës, edhe na ka bashkan gjitë edhe neve në qatë pasaport, edhe kena pas lejume edhe na me hi, se me pasaportën e Kosovës nuk është që kësha mujtë, po për qatë arsye, për arsye të punës të babës. Na, kur kena shku në Kore, herën e parë, kena qenë atë një vjetë, herën e parë. Një vjetë, edhe më pas keni shku prapë më vonë, apo? Po, pas Korejës kena shku në disa shtetet tjera, dhe pas 7 viteve, jena këtu në Korej, kena nejtë vetëm 3-4 mujë, pas taj e kena ndru shtetin prapë. Qëka ju boni me ndru shtetin? Qështë është jetë në Korej? A ishte fështirë me kritë ligje që i ka? Po, nëse i këqyrim nga ona e personave që jetojnë, që kanë lindë në Korinë e Veriut, jeta është shumë e vështirë, nuk është e letë, po për neve nuk është që i kena përjetu në ato vështirësi, kena jetu me një lagje cila u kanë vetëm për ndërkomtarë, i kena pas atë disa shqitore, restorane edhe shkollë, edhe qatë lagje kena qëndru shumicën e kosë, po i kena pas edhe të lejume me shetite me utu në për krye qytetin, Pjongjang, po me dalë jashta krye qytetit nuk është që kena mujtë. U da është me marë leje prej shtetit, me mujtë me dalë jashta krye qytetit. Mirë po, te di që është një shtetë diktatorial, qëfar ndjenja ju la ty edhe familjes të ndë jetë në Korinë e Veriut? Gjatë kohës që nga kanë atje, pra herën e parë që kena qenë në Korinë e Veriut, i kom pas vetëm 5 vjetë, po une së bashku me vlanë temë, kena mujtë me hecë dhe rritë shkolla, nuk është që nga ka folë dikush ose nuk jena kanë rezik prej në dëkujtë, për arsye që ata e kanë të limitu me kontakte që mundën mi pas me ndërkomtarë, edhe ata do të më rujtë shumë mes një një tjetërit, po edhe me neve, që ka mundën me thanë, që ka mundën me bo, për arsye që na jena kanë të vëzhgum të në konë me kamera në përkere, personat që jënë silë në përlaqe, të shpia, dhe me thonë me këqy që nuk jena të bo diçka që zdo të me bo. Po, për shtypja jem, për Korinë, është një shtetë shumë i pasër, shumë i mirë, në ka përqy edhe shkolla, dhe me thonë shkolla jo një ka pas gjithsej 30 nxanca, edhe dhe me thonë prej shkollës të fillore dhe një shkollën të mesme. Klasa jem i ka pas mas shumë të nxanca me 5 nxanca, në atë klasë, mësusja jonë u kanë në Korejës Veriore. Do me thonë, aty më kujtojt edhe mësimet që na e kanë mësu, e kena pas një liber me fotografi, edhe mësusja na të regoj ke qka e në të folë personajat në atë të regim, nuk është që ka pas në ndë një tekst, po ka pas plët fotografi të ndryshme si komik, ma një kërë këtë ishë në shpe, u dëshke mi mësu që ato edhe mi au përsërit prapë, do me thonë, mi mësu për menqë. Matematikën që i kena mësu aty ka qenë shumë ajo vëndësume, algebra e tjera nga kanë shti shumë herët me mësu, edhe për mu që ajo kanë shumë interesant, se dëmës kër i kena ndru pastaj dhe shtetet me krahasu ato, ushqimi aty u kanë shumë i mirë, u kanë një restorant që kena hangër, alon kujtot bulgogi, aty u kanë, e kanë pru do me thonë një si grill dvogël të tavlina, edhe ki pas aty me zhvi që papjek të dosh me pjek vetë,
Edhe kjo ka një përvojë shumë interesant. Ka në aty edhe një shitore, Diplomat Shop, që ka mujt betëm dërkomtarët me shku. Edhe herën e parë që nga kanë... Të me thonë edhe dyqanet kanë qenë të ndame prej atyre që kanë qenë vendas të Koris. Po, na kena mujtë mi frekuentu edhe dyqanet që kanë shku edhe the locals, ata që kanë jetu në Kore, që janë korean, po na i kena pas disa pjesë qytetit që jënë kanë, do me thonë që na kanë përshtatë edhe neve, që kanë pas edhe produkte që janë ma international, ma ndërkomtare, sepse nëse e krahasojna ushqimin që e hajnë në Kore, nuk është që më ndështa përshtatët me të gjitha shtetet tjera për atë arsye. Mirë po ti në shkollë në Korinë e Veriut ke qenë në një shkollë shumë të njohur në kryeqytet. Jena kanë të Pyongyang Diplomat School, aty kanë shku të gjithë fëmijët e ndërkombëtarve. Do të thonë, ka qenë një shkollë që jena kanë ndamas prej koreanëve, për arsye që nuk është që kena mujtë me pas shumë kontakt në ta. Po edhe që... Sepse jetën që jetojnë ata, nuk është që kanë mujtë me na tre... që me thonë, nuk kanë mujtë me na tregu neve që kanë të bo ata, po dhe na nuk është që kena mujtë mi nda mendime tona me ta. Në thonë, nuk kanë një farë ndarje. Tjetra është që ajo shkollë edhe ka qenë në gjuhën angleze. E shkolla tjera në Kore, në konë të gjitha në gjuhën koreane. Ja dhe, edhe pse edhe në shkollën që nga konë, na kena mësu koreanisht, do me thoni kena la disa fletore të shpia me vlaun ku kena shujt koreanisht, ku i kena mësu disa fjallë. U konë shumë interesant edhe ajo përvoj me shku në shkollë. Midis Koreis. Mirë po me sa pe kuptoj edhe sistemi mësimit të shkon atje krejt ndryshe. A ju kanë mësu edhe për ligjet e shtetit? Jo. Tu e di që i ka disa regula ndryshe për shtetet tjera? Po, ligjet, regulat e shtetit i nga konë dështa shumë vegjel, sa nga konë aty mi kuptu, edhe nëse na i kishin spjegu në ka që i kishim di që a do me thonë. E vetë një është që prindrit gjithë nga kanë këshilu që duhet me këshirë qa pëthojna, qa pëbojna. Jo që nga kanë do një rezik me nga asërmu dikosh, po vetëm që mësë me shti dikon tjetër aty në rezik. Qka u konë mas vështire, cili regull me ju përmbajt atje në Kore? Qka ka vështirë suma shumë jetën atje? Qa u konë pjesa ma e vështirë? Për neve nuk është që u konë shumë e fështirë, vetëm që i nga konë t'izolume dhe na. Sa i nga konë aty, na kina mujtë edhe me dalë me hecë, lirështë, mund kujtohet alë. A ke mund qdo ko? Po, qfarë do ko e kina mujtë na me dalë, nuk është që kina pas curfew e së diçka. Me bicikletë kina dalë, kina shku dhejtë shkolla, dhejtë shqitorja, alë më kujtohet, si fmi i vogël kina... Me vlaun, kena hezë dhe të shkollave, zhvete dhe në përbor. U ka një ras që në kanë nalë, edhe kanë kalu, nështëta, në atë komë u kanë dokë mu me mira fmi, për nështëta në kanë 100-200 fmi që kanë kalu, të shku ata në shkollën e vetë, në kanë nalë neve, ata krejtë në kostumet e veta, teshat e veta, edhe u dashtë nga me i pritë. Unë edhe vlaun jam aj 3 vjeqarë, unë e 5 vjeqarë, të i pritë të gjithë me kalu. Pasta edhe na kena mujtë me kalu. Do me thonë për rrugë ka pas vazhdimisht autoritetet shtetet? Po, për nuk është që u vrejtë. Mu që më kujtohet është koreanët shumë shtirë ka mujtë me lëvizë në për shtetin e vetë, edhe na e kena pas njëtë ndiri, e vetë mja është që kena pas edhe kamera në kërë, kena pas personat që na kanë për cilë. Ju kanë për cilë? Në qëfar forme? Në formën që me po qëka e të bo. Aje të bo diçka që zdo të ajo, për gjatë gjithë kohës krejtë mirë u konë. Edhe me personat aty më kujtohet mëse më dhënë që i këna pas shumë të mirë ju në konë, shumë mirë ju në stilë me neve, edhe në përshqitore. Për neve u konë super. Për nëse lindën Korenë Veriore është tjetër story, është a different lifestyle completely. Ata e kanë, si që keni ndigjua dhe ju në për lojme, ndështa dhe keni po në dokumentar, jeta është
shumë e vështirë për ta. Ka disa pjesë që ndoshta nuk i kanë të gjitha që ju nevojitën nga ana e ushqimit e tjera. Për atë arsye edhe u kanë edhe kombet bashkuar me Jon Kan Korinë Veriore, sepse ju kanë nevojitën atë kohë ndihmë për me ushqy të gjithë që në kanë Korinë.